Në kjo që Broja ka shënuar në dy ndeshje kundër Hungarisë, të dyja me individualitete, ku ndërkohë mund kishte mundësi për shërbyer për shokët e ekipit, pra ka tentuar gjithmonë të bëj mirë për veten e vet dhe jo për grupin, dhe pas atyre dy ndeshjeve Broja nuk ka dhënë asnjë kontribut për kombëtarin shqiptar të futbollit. Përveç se ka bërë disa sjellje jo të hijshme kundrejt trajnerëve që kanë drejtuar kombëtarin shqiptar të futbollit, qoftë Reja, qoftë edhe Silvinho. Meqense Silvinho është më autoritar edhe e ka marrë përsipër që ta çojë deri në fund misionin e tij, i dha biletën dhe e nisi për Londër zotrin, dhe herën e fundit kur folëm për këtë çështje këtu, shumica prej jush, kur them prej jush, edhe kolegë të tjerë më kundërshtuan dhe thanë që nuk është e vërtet, pasi Broja është e ardhmja e kombëtarës, absolutisht ndaj po të njëjtin mendim me ju që është e ardhmja e kombëtarës, por nuk është e ardhmja e vetes tij, ai e para nuk është nuk i ka treguar, le të them, gjithë grupit që un jam lojtar për ju dhe do luftoj bashkë me ju për të çuar në European. Ai do të vi aty dhe të cilësohet të vetë cilësohet si Mbappé, sikur un jam ai që jam ai trashinatori që e marr ekipin përsipër dhe bëj gjithçka, por ndërkohë në formacionin që ka zgjedhur Silvinho të luaj, për mendimin tim si e shohun futbollin, Broja nuk ka vend ku të luaj. Pse? Këtu marrë spunto nga zëvëndësimi që i bërë Uzunit me Seferin. Të gjithë e kritikuan Silvinho dhe thanë që si e ishti Uzunin golshënusin më të mirë të La Ligës, por çfarë tha Silvinho në konferencën për shtyp? Uzuni tha ka tipare të kundërta me Seferin, dhe mua sot në futbollin modern më duhet një sulmues i cili edhe mbron, i cili kthehet deri në fundore dhe bën dhe detyrën e mbuluesit, markuesit të kundërshtarit të tij. Ndërsa Broja apo Uzuni apo Leao i Milanit janë super lojtarë, por nuk bëjnë detyrat në fushë, dhe një trajner për të çuar ekipin përpara duhet që të gjithë bëjnë detyrat specifike. Ndërkohë që Broja bën vetëm detyrat personale, bën detyrat e veta, vetëm në aspektin personal do të duket mirë vetë, do të bëj 2-3 driblime dhe me një stopim, ne jemi ato tifoza që ai bëri një stopim në ndeshjen me Cityn, edhe shkruajtën mediat kthehet Broja bla bla bla. Po çfarë duhet thush për një sulmues që shënon një vit rresht? Broja 5 gola ka bërë gjithë jetën e vet. 5 gola. Unë nuk do të isha me një gola ka shënuar gjithë jetën e vet dhe ne konsiderojmë sigurisht Mbappé, ndërkohë që ai është një lojtar që ka të dhëna jashtëzakonisht mira, që mund të arrijë shumë me kombëtaren, por edhe me ekipin e tij. Por nëse ai nuk përshtatet dhe nuk shtrohet të punojë dhe të ul kokën, ai gjithjetën kështu do ta çojë. Mirë, e rëndësishme. Lekët e xhepit do t'i fusi, ai s'bëhet fjalë, se i ka bërë kontratat. Këtë mos e vini me rak. Por kontributi i tij do jetë zero në kombëtare dhe kudo. E rëndësishme sot është që për Silvinho nuk ka të pazëvendësueshëm dhe kjo besoj është një gjë shumë e mirë për kombëtar. Prandaj thash i japim dorën Silvinhos për këtë arsye, sepse vendos që edhe ky ylli që i mungon ekipit shqiptar në të vërtetë, edhe ky ylli kur nuk sillet ashtu siç duhet, e ka vendin atje jashtë fare, jashtë 20 kaçës. Kështu që për këtë pjesë bravo i qoftë. Vetëm për shtuar diçka, e tha sakt Ledio, ne të gjithë kur pam Seferin në lojë dhe jashtë Uzunin, gjithë filluam ta kritikojmë sepse ti jemi realist, ne të kritikojmë, e bëjmë gjithë kritikojmë. Kur nuk ke ato njohuri, nga unë i pari e kam kritikuar pse në lojë Daku, kur bëri golin Daku me Poloninë ose zgaboj, heshta, duhet heshtin gjithë besoj, për vendimet e Silvinhos e merr faturën vetë trajneri. Edhe për kur doli trajneri Silvinho. Ne tani për të heshtur të gjithë nuk do heshtin, se pastaj këtë lëmë misionet fare. Sa ta mbaron? Po do marrim Silvinhon këtu moderator. Ne mund të flasim, por nuk mund t'i japim dot mendime ne apo të lutem. Themi Silvinhos këtë fusë. Para se trajneri të dilte dhe të thoshte që shikoj se Seferi ka bërë këtë detyrë, të gjithë nuk e kishin vënë re. Kur më pas kanë duar deklaratën e trajnerit, e kanë futur e kanë parë një ndeshje, ishte komplet ajo që përmendëm. Absolutisht. Mi pra një repart defensiv i jashtëzakonshëm. Ore, trajneri ne tani, se ka edhe një gjë, tani tifozët, gazetarët, të gjithë bëjnë edhe kritika, se prandaj janë aty për të parë, por këtu ndoshta i mendojnë gabim, se janë ekspert, sepse ne kemi kritikuar dhe Rejan sa herë për Brojan, po për gjë, jemi të drejtë të jep të hapësirë për ta kritikuar Reja. Jo, po them në raport me Brojan. Kurse ky zotria nuk le hapësirë me kritikuar, se është perfekt. Brojen e kemi kritikuar pa fund, pse se futi, pse nxori, e futi, nuk e vlerësoi. Prandaj po them, e kemi kritikuar pa fund. Tani erdhi momenti që ne po japim të drejtë, por kjo nuk do të thotë që ne kemi kritikuar në fillim sepse s'kishte emër në trajnim, po tani si futbollist e kemi thënë gjithmonë që ka qenë yll. Në trajnim s'kishte, tani duhet të jesh gjithë. Ta lëmë të bëj punën trajneri sepse në fushë dhe se si është jashtë. Sepse po dalin lloj-lloj mendimtarësh, lloj-lloj filozofësh, ku diun se. Ne mëse ndryshe me çfarë se do paguhen edhe ata si Taledi, ai luan atje paguhet edhe gazetarët edhe këta që kritikojnë, edhe do paguhen, do marrin një lek për të kritikuar. Ai tani vjen me fitore radhazi, ne
duhet flasim pse smore këtë, pse stove. Ka ndonjë një kushëri futbollisti, bie ta lakojemi ne tik tu ta shoj trajneri, s'ka lidhje. Mirë, do shkëputem për një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi për listën e lojtarëve që luajnë në kampionate të ndryshme që mund të jenë një potencial i jashtëzakonshëm edhe për kombëtaren tonë, ndoshta nesër.